Secundă reparte, ishte një koncert i suksesshëm. Një arsye më shumë ishte ky koncert për të thënë dhe për të rithënë që kjo shkollë i duhet jo vetëm Gjirokastrës, po jugut të Shqipërisë, sepse nëpërmjet aktivitetit të saj shërben si fidanishte për përgatitjen e talenteve të reja në fushën e artit e të kulturës, në të dy degët, qoftë në atë të muzikës, qoftë në atë të arteve figurative. Ashtu si kundër dhe unë thash, kjo shkollë kontribon jo vetëm për promovimin e blerave të nxënësve të saj, të talenteve të cilët vinë në këtë shkollë, por kontribon në gjallërimin e jetës kulturore të qytetit tonë, por edhe të qyteteve të tjera të jugut të Shqipërisë. Sepse, si kundër jeni në dieni, ne kemi organizuar një sër aktivitetesh në Përmet, në Tepelen, pas Gjirokastrës ne do të japim koncert dhe ekspozit e arteve figurative në Delvinë dhe Sarandë, dhe kështu ne po realizojmë atë premtim që kemi dhënë që do të jemi promotor të edhe të gjallërimit të jetës kulturore artistike në jug të Shqipërisë. Thank you.
është një rekord që një atë marrë e kjo.